Falënderimi për këtë vetëm Allahut të madhëruar, paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Vlera e ditës së Arafatit. Arafati është dita dëshmuar nga haxhint, dita kur haxhint qëndrojnë në Arafat. Pasi lind dielli i ditës së 9 Dhulhijhe, haxhint drejtohen drejt Arafatit për të kryer shtyllën më të madhe të haxhit, në ditën më madhështore. Ditën e dëshmuar për të cilën Allahu është betuar për shkak të vlerës dhe pozitës së lartë që ka. Allahu i lartësuar thot, pasha ditën e premtuar, dëshmuesin dhe dëshmuarën. Dita e dëshmuar është dita Arafatit, siç na shpërcjell nga fjala e profetit lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të. Prej vlerës që ka kjo ditë, është se në këtë ditë Allahu i madhëruar mori prej bibe të Ademit nga të gjithë njerëzit besën e besimit të tyre. Gjithashtu, në atë ditë, Allahu i lartësuar përsosi fen dhe plotësoi mirësinë ndaj profetit, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, si dhe ndaj pasuesve të tij muslimanëve. Arafati është dita e faljes së gjunaheve dhe shpëtimit nga zjarri. Ajo është ditë feste për haxhin që qëndrojnë në Arafat. Profeti lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka ligjësuar agjërimin e asaj për ata që nuk janë haxhi, duke thënë: "Llogarisë shpërblimit tek Allahu me agjërimin e ditës së Arafatit, falen e gjunaheve të vitit të kaluar dhe të atij që do të vijë." Në Arafat haxhin qëndrojnë duke e madhëruar Allahun e lartësuar dhe duke u drejtuar atij me lutje, me frikë, respekt dhe me përgjërim, derisa të perëndoj dielli. Në ato çaste Allahu i madhëruar mburret para engjëve me robërit e tij haxhin deri në mbrëmje. Profeti lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të ka thënë: "Lutja më e mirë është lutja që bëhet në ditën e Arafatit, dhe lutja më e mirë që jam lutur unë dhe pejgamberët para meje në këtë ditë është la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir." Me të vërtetë, i vetmi i cili meriton të adhurohet me të drejtë është Allahu i madhëruar, nuk ka ortak në të. Atij i takon mbretëria sundimi, atij i takon i vetëm falënderimi, dhe ai ka mundësi dhe voqi për çdo gjë. Allahu na mundsoft agjërimin e ditës së Arafatit, dhe Allahu na mundsoft faljen e gjunaheve dhe shpëtimin nga zjarri i xhehenemit. Allahu ju ruajt.